politika shqiptare. Po që rëndësi ka kjo vendimi diskutohet tani si janë ata? Po diskutojmë për këtë vendimarrje, që gjykata kushtetuese ka ndryshuar në një moment. Mos e individualizojmë problemin. Është më parimor problemi, nuk është kaq individual. Problemi është parimor, po është edhe personal. Po është lidhur. Turp që gjykata kushtetuese del në vendim dhe kur nxjerr emrat... Është turp, është kjo ligjore mos e di, shumë e rëndë se sa turpi. Nxjerr emrat dhe thot, nuk ka qenë dhe e din shumë mirë, gjithë e din kush ka votuar pro, kush ka votuar kundër, pra gjykata kushtetuese është turp, del edhe manipulon edhe rezultatin e votave vetë. Që në këtë moment tregon që çështja ka drejt Brisita, është edhe personale. Dhe politikisht pondur, hyret në kod penal, bëjnë ndryshime në kushtetut, po në fund parë ditët njerë dhe thuhet, pritë më va, nga i presidenti Republikës, edhe këtë gjithë të atjerë të kërët, qa po nga do me të gjykatën kushtetuse? Presidenti Republikës, po të shikosh kushtetut, është me i pambrojtur nga të gjithë. Pra ka drejt Rama kërdo që e mund të zëllojë? Po s'ka qenë dorë. Po është me i pambrojtur nga ana ligjore, ndërsa sa i takon ndryshime në kodin penal, kur janë dispozita që kriminalizojnë veprat të caktuara apo veprimet të caktuara, ato hyjnë në fuqi me njëherë dhe zbatojnë ato që janë më favorizuese. Sa i takon ndryshime në kodin e procedurës penale, pra procedura hyjnë në fuqi me njëherë. Nuk në atë moment këtë çështje gjen në ecje sipër, procedura zbatohet. Po këtë çështje është në ecje? Është për mendimin tim. Pra edhe ky rast konkret toni ju përfshihet. Përfshihet në këtë ndryshim. Po përfshihet. Ja kam përshtypjen edhe kjo do shkojnë gjykatë kushtetuese kanë prit. Po Skënder. Po të shkojnë. Po jo, se e goditi vetë gjykata kushtetuese, thotë përderisa parlamenti ka vendosur, nuk e trajtojmë ne. Tani e vendos parlamenti, s'ka punë gjykata kushtetuese. Se ky është vendimi i palës kundër. Po ne kupton si është vendimi i palës kundër. E ka caktuar parlamenti thotë. Atëherë cakton parlamenti gjykata kushtetuese. Ndryshohet kodi penal, kodi procedurës penale. Dhe automatikisht penal direkt edhe për rastin konkret. Rastin që është në shqyrtim. Jo këtë rast. Rastin që është në shqyrtim. Po ky edhe ky. Po, Skënder. Kur thash që ka ardhur koha për disa ndryshime që janë fiziologjike, unë mendoj se ka ardhur koha të mendohet më thellë se çështja e ditës apo çështja e javës. Pse? Këtu në një orë diskutim doli që KED-ja gjumë. ILD-ja ka shumë muaj që ka dalë. Ta letargjik. KLP-ja dhe KLG-ja kanë akoma vakanca gjyqtarës dhe prokurorës cilët po ankohet çdo lloj gjykate që nuk ka personel, as për të bërë gjyqje dhe as hetim. Shkolla magjistraturës është këtu si ai burgu Manhattanit, as nuk hyj as nuk del njëri. Gjykata kushtetuese shumë e nderuar që dikur hidhte në tuç Sali Berishën me gjithë Karamanlisin, me gjithë Lulbashën dhe me gjithë homologën greke, Bagojanin, patjetër, sot është kjo që ne diskutojmë. Backlogu i dosjeve ka kaluar 200.000. Ekstrem. Dakord? Do të thot. E nisëm reformën me 16.000, për shkak 16.000. Unë nisëm për të vënë vetullat dhe kemi nxjerrë syt. Reforma në drejtësi për mendimin tim, ka dështuar. Dhe duhet pranuar. Komplet. Në këtë prizë? Ka dështuar. Për mbi ngarkesën? Patjetër. Po dhe jo vetëm. Ajo është njëri. Fotografinë e mbi ngarkesës, Koli. Në rast se do të plotësojmë sot, ju keni në dorë bashkë me NET5 të vendosim gjyqtar nesër. Dhe të plotësojmë 800 prokurorë dhe gjyqtar. Me gjendjen e stokove që janë brenda në sistem, këta nuk ja dalin dot, as 800 veta, nëse të bëhen nesër. Sepse janë 180.000, 170.000. Ku ja dalin ata? Ata janë kur tjetë zero. 800 është për zero. Është për zero. Brenda vitit. Sepse ne kemi gjykimin administrativ, në gjykata apelit administrative, kemi 1 muaj me ligj, 1 muaj. A që ka? Nuk ka aty është bërë mullar. Mundem të shoj gjithë vërë. Dhe në këtë mes, Sokol, në këtë mes, me që edhe në Amerikë, se e thatë drejtat punë të Trumpit që vuri 3 gjykatës. Edhe në burre? Edhe në Amerikë, po, edhe në Amerikë, nuk është sistemi i drejtësisë, është i pavarur, po nuk është i pakontrolluar, jashtë kontrollit, në sensin e keq të fjalës. Jo, në një rast si ky, ku bëhet fjalë për kompetenca pushtetesh, në Amerikë sigurisht do ishte vendosur edhe politikisht. Po, këtu tek ne kemi lënë kaq të pavarur, sa që e kemi lënë edhe totalisht ka marr fushat. Të pavarur, po jo nga të gjithë. Të pavarur, po jo nga të gjithë. Problemi është se të varur nga shefet dhe nga veset po ama. Patjetër, dakor. E pranojmë dhe batutën, po interpretimi. Jo, s'është batut kjo. Po e bëj batut se kam pak edukat. Po patjetër, kuptoj. Mbaj edukatës se është mirë. Jo, patjetër. Po edhe unë shkolla doktorit jam, nga shkolla kam dalë. Lutem, duhet thënë Sokol që me të majtën s'kam lidhje organike. Nga momenti unë nga shkolla doktorit kam dalë. Më fal, nga momenti që gjithçka është politike,
në sensin e mirë, gjithçka është politik. Politik sociale, kulturore, çfarë doni, urbanistike, ndaçi, gjithçka është politike. Këtu politika ka jo vetëm mëkatin e madh, që ka kaluar një korpus reforme sikur po kalonte, ku e diun, nenet e një rregulloreje Kampi Pionjerëve. Merë lexo kushtetutën se është. Por, e dyta, kur dalin të metat gjatë rrugës, refuzon me kokëforci dhe këtu Rama është kampioni dhe është i pari, prandaj është ai përgjegjësi, është i pari, prandaj është ai podcasti i Gjesit, a e ka bërë ai reformë? që ve syzet e kuqe dhe thot, a e shifni ju more se çfarë bëjnë këta? Dhe ku ndodhet? Ndodhet ke zyra butonave. Do me thënë, është i zoti i tavolinës butonave dhe i thot popullit shqiptar, a e shifni qa po bëjnë këta? Po mirë më, po 83 mandate, pse na i valvit gjithë ditën dine? Prandaj thash është shumë pak dhe është shumë vënë së vëllë. Mirë, e drejtë është që Rama duhet t'i tregoj shqiptarëve